Hello, our first topic is a survey report about sports. Tema e parë një raport sondazhi për sportet. So here we have a class sports survey, but first let's study the skills box. So we have the words and expressions used to report statistics. Pra studojmë pak tabelën study skills. Këtu kemi shprehje që përdoren për të raportuar statistikat. So we use words, phrases such as 30%, half of, 50%, most people, the majority, a few people, 3 or 4 people, no one, 0%, everyone, 100% to report statistics. Pra ne kemi shprehjet, i përdorim këto. 30%, pra nëse është 30% e njerëzve të sondazhit, gjysma nëse është 50%, shumica e njerëzve ose pjesa më e madhe, pra nëse janë diku 70% e më shumë, a few people, pak njerëz nëse janë 3 ose 4 njerëz, askush nëse është 0% dhe çdo kush nëse është 100%. Pra këto janë shprehje për të raportuar përqindjet që janë në statistika. So in exercise 2 we have a survey about sports and look at the pie charts, read the survey and choose the correct words. Pra shikojmë grafikët, lexojmë sondazhin dhe zgjedhim fjalët e sakta. So we have to choose the words that are used to report statistics. Pra do të zgjidhim fjalët që përdoren për të shprehur statistika duke parë përqindjet e grafikët. So in the first chart we have my classmate favorite sports. Kemi sportet e preferuara të shokëve të klasës. What my classmates prefer in the second chart. Në grafikun e dytë çfarë preferojnë shokët e klasës. In the third chart, how often my classmates have played sport this week. Sa shpesh kanë luajtur sporte këtë javë. And what adventures or extreme sports my classmates have tried. Dhe të grafiku i katërt, çfarë sportesh ekstreme kanë provuar shokët e klasës. So let's read the survey. I asked 10 people in my class questions about sport. Here are the results of my survey. Pra pyeta 10 njerëz në klasë për sportet. Këtu janë rezultatet e sondazhit tim. So the favorite sport of, we have to choose here, looking at the first chart, half of my classmates is football. Pra sporti I preferuar I gjysmës së shokëve të klasës është futbolli. So we have 50% that likes football, 20% like basketball best and 30% prefer other sports. 20% përqejnë basketballin më shumë dhe 30% preferojnë sportet të tjera. Most of my classmates prefer playing sports. Pra të dyshi kemi shumica e njerëzve e shokëve të klasës preferojnë të luajnë sporte. So we have in the second chart 70% prefer playing sports. Pra kemi 70%, kështu që është shumica. Only a few prefer watching it. Vetëm pak, një pakicë preferojnë të shikojnë, so we have 30% prefer watching sports. My classmates like participating in sports. Shokët e klasës pëlqejnë të marrin pjesë në sporte. The majority of them have played sport this week. Pjesa më e madhe e tyre kanë luajtur sporte këtë javë. So we have it in the third chart. So 40-30%. Pra pjesa më e madhe. Most of them have played once or twice. Shumica për tyre ka luajtur një herë ose dy herë. Pra once, twice, një herë, dy herë. And half of my classmates have tried adventure or extreme sports like sailing and canoeing. Gjysma e shokëve të klasës kanë provuar sporte aventuriere ose ekstreme, si lundrimi dhe kanoe. Pra I kemi këtu 50%, pra është gjysma 50% in the fourth chart. And no one has tried bungee jumping. Askush nuk ka provuar hedhjen me litar te këmbët sepse nuk është te grafiku. For homework you have to write a survey report about films. You have to do it for your portfolio. Për detyrë shtëpi do të shkruani ju një sondazh për filmat. Pra të bëni detyrë për portofol, you have to look at the questions here about films. So based on the answers, you can write the survey and based on the plan here, pra bazuar te përgjigjjet që do jepni këtu dhe në planin këtu do të shkruani një sondazh. Për detyrë shtëpie për llojet e filmave të preferuar, duke përdorur dhe shprehjet half of, the majority of, some of, a few, very few, most, no one, everyone.